Që të bësh para në zona rurale duhet të kesh patjetër po të marr një shembull. Okay. Ti shkon në Francë. Franca hyn për mendimin tim, domethënë, në sa i përket sidomos zonës rurale, një nga vendet me pronësinë më të fragmentuar të mundshme. Sepse që mbas revolucionit francez, ata ja morën tokën kondëve gjakut blu, po e quajnë, domethënë aristokracisë dhe e shpërndan në ngastra popullsisë, ata ishin popullsi e madhe. Aqë sa për shumë po të shkosh në Burgonjë, ti pyet kush është pronari i këtij vreshti, janë 80 pronarë të atij vreshti të vogël, dhe secili ka dy vreshta të vreshtë. Domthonë flasim për këtë lloj. Ama kur ti shkon në Arl, okay, është zona ku Van Gogh-u bënte ato pikturat e veta, shikon Arl është e famshme për lavandrën. Dhe ti shikon sa të hapësyri lavandër. Dakord? Ajo nuk është pronë e një personi të vetëm. Jo. Çfarë është e një aty është një ide vetme e të bërë biznes. Nuk është një person i vetëm. Pra ata njerëz kanë gjetur motivin, kanë qenë të motivuar të mblidhen rreth një ideje dhe të prodhojnë një produkt. Çfarë do të thonë kjo? Kjo e çon bujqësinë nga mbijetesa në fitim. Sepse e krijon ekonominë shkallës, krijon mundësinë për agropërpunim dhe sfida jon kjo është kalimi nga bujqësia e D'Artagnanit në agropërpunim. Është e thjeshtë ta thuash, është mërsisht e vështirë ta bësh. Pengesa kryesore është 7500 njëshi. Dhe unë do të dëshiroja në qeverinë time të thoshte që ore, neve për këtë çështje po bëjmë 1 2 3 4. Çfarë të bëjmë? Çfarë të bëjmë? Ky është problemi. Mirë, pra, mirë. Ky është çfarë i bën një krimi që është ndodhur në Shqipëri me 7500 njëshi. Unë këtu dua të shoh përpjekjen që bëhet. Kam mënyra nga më të ndryshmet, deri dhe ke dhuna shtetërore. Po. Dakor. Edhe ajo është ligi, pranushme, ligi, në momentin ligi, që kjo tokë është darë ligi, patrejtësisht. Ligi për tokën, ajo dhuna shtetërore që po flisim para se të tynim në nacion. Ligi për tokën ka patur një nen, ndoshta e ka, kam kopa e parë, me thonë të drejtën, i cili thoshte, në qëse ti nuk e punon tokën për 3 vjetë, toka jote i kthehet shtetit. Ka që mjafton, mos e bëj 3, bëj 2, bëj më pak, ty do kryosh politika të cilat nuk e lënë më tokën të fragmentuar, ose e lënë tokën fragmentuar, por i detyrojnë posedusit e kësaj toke, nuk thash pronarët, kujdes. Posedusit e kësaj toke, që të marrin një vendim. Tjetër, bashkohu dhe ideja atij që ka ide. Unë jam ngacmuar shumë nga kjo gjë, kur dëgjova që neve kemi arritur të importojmë qep nga Irani. Unë që i pëngon fshatarët e devollit që në ngastrën e tyre të tokës. Do i ketë penguar diçka? Mirë, pra, pa tjetë, më këtë pytje do të bëj aji që vendosë të qeverisi. Dakor? Do i ketë penguar diçka që të zbonë më qepaj. Këtë pytje do të bëj aji që vendosë të qeverisi. Pra, që i pengon? I pengon fragmentimi tokës, i pengon pamundësia për të nxitur këtë lloj sjellje. Pra, ata nuk ndjehen të motivuar që të sillen si një trup i vetëm. I pengon ndjekja e një kulture të kalcifikuar tashmë që në tokën tonë duhet të mbjellim edhe mollë edhe piperka edhe këtë edhe atë edhe atë. Të gjitha këto gjëra duhet të jenë pjesë e arsyetimit të politik dhe ekonomik të qeverisjes dhe kur them qeverisje nuk kam parasysh vetëm qeverinë. Qeverisja është edhe opozita. Por siç thamë në fillim, ky vend opozit nuk ka, ka skaduar. Pra, on këto janë gjërat që do duhet ishin element të diskutimit publik dhe tentativa për të gjetur zgjidhje. Ne nuk kemi të parët që i kemi këto probleme. Mjafton të hedhësh syt në Izrael, në Irlandë, në Hollandë për të parë se si këto vende e kanë kthyer bujqësinë në një bizhu të ekonomisë. Holanda, unë gjithmonë e them, edhe këtu e kam thënë disa herë, e kujtoj në bisedën tonë të parë fare, Holanda ka 1.7 herë më shumë tokë se Shqipëria, është eksportuesi numër 2 në botë i produkteve bujqësore. Një vend me pak më shumë tokë se Shqipëria. Ka ide dhe ka rregullat. Përfundimisht gjithçka e ke vënë, më fal, vetëm që ndërpresë ke vënë. Kur vjen nga Vlora në Fier, mua ma zuri syri shumë më fort, se kanë filluar të ndjek sa tabela shitet ka. Shitet, toka shitet, toka shitet, ma dhjem bëri për shtype, sepse thash, ndoshta nga ngasrat të vogla, 20 janë jashtë, kur pash që ata kështë ndërtuar edhe godina agropërpunimi që shiteshin, diçka nuk shkon atë vënd, diçka nuk shkon atë zonë, që duhet kuptuar qëfarë, se nuk shitet bizhuja e tokës. Dhe më thënë, neve kemi shumë pak tokë, dhe është pikërisht ultësira përëndimore, që si që kemi mësuar në geografi, nuk e di më sërë qëtua koma, dhe më thënë. Pra, në qëse neve flasim për shpresën, e të pak të ato që të gjojmë, që këj grup që qeverisë sot ka tek nëzitja turizmit e më radhë, nuk ka turizm pa bujqësi
ngjitur pa një bujqësi pak kilometra më andej. Suksesi I Turqisë ishte sepse krijoi ato resortet, por sapo dili nga resorti ishin hektar të tërë me sera. Pra furnizimi për resortin ishte një çështje disa metrash, jo kilometrash, disa metrash. Pra, on këto janë gjëra që duhet mendoj mos të kenë një zgjidhje holistike. Pra, të sille, kjo është ndërtosh një politik. Në qëse të sillesh ndryshe nga tentativa për gjetur zgjidhje të njëhershme dhe për turizmin, dhe për bujqësinë, dhe për infrastrukturën, natyrisht sipas një protokolli apo një algoritmi të caktuar, ti nuk do jesh kur politik bërës apo politik zbatues, po do jesh një qeveri e cila ngjan fort një dyqan riparimi biçikletash, që ve nga i manikotë, goma e shpuar, e me radhë. Pa tjetër që on, tek ajo shitet, mund tjetë edhe shpresa e asaj që diskutuam pak minuta më përpara që mund të koncentrohen në një dorë. Por, të pasurit e këti vendi janë ende në nivel predatorësh dhe e shofin suksesin e biznesit të tyre të lidhur me buxhetin e qeverisë dhe jo me investimin në ekonomi. Por, kjo është një diçka që është një I shtohet atyre sfidave që çdo qeverisje ka në këtë vend për të krijuar mënyrat të tjera se si bëhet pasuri nga ato që kemi aktualisht në dispozicion.